zhvillua mbrëmjen e së premtes festa e pranverës 2024, mikpritja dursake, organizuar nga Shoqata Dursi Autokton. Në salën e qendrës kulturore Aleksandër Mojsiu, në moderimin e Teuta Dhima dhe me regjinë e mjeshtrit të Matha Xhirama dhe me pjesëmarrjen e këngëtarëve Alban Kamenica, Violeta Beshiri, Emi Rushti dhe grupit të kërcimit të studios Arjan Plaku të pranishmit ndoqën mbrëmjen festive. Kryetari Shoqatës Dursi Autokton, Abdullah Delialisi, që organizon çdo vit eventin, u shpreh se këtë vit u përzgjodhën tre emra figura të nderuar të Dursit për t'u vlerësuar. Shoqata Dursi Autokton bën gjatë vitit disa evente në të cilët nderojnë njerëz që kanë kontributën në qytetin e Durs. Dhe ky është një nga eventet e radhës që është mikpritja dursake ose festa pranverore. Dhe sot do nderohen tre njerëz të shuar të qytetit Dursit, nderohet rektoria e universitetit, Xonila Sotirovski, me titullin nderi qytetit, doktoret profesoresh, nderohet Afrim Hoti, doktor profesori i arkeologjisë, që ka dhënë kontributin e tij të shuar edhe me vepra për arkeologjinë dursake, nderohet edhe Aurel Kaçulini, inxhinieri, i cili që në gjenezën e tij ka një nacionalizëm, një patriotizëm, ka hapë galeri arti në Durrës për të shërbyer qytetit, ka hapë shtëpi botuese, ka vlera të tjera dhe nderohet me titullin fisnik i qytetit të Durrësit. Gjatë mbrëmjes u shfaqën tre dokumentar të realizuar nga Astrid Tahiri dhe që u projektuan nga Kevin Dyrmishi për tre intelektualët e qytetit. Për realizimin e këtij eventi u bën bashkë një sër institucionesh dhe donator dursak.